Gricija edhe njëherë ka vendosur të përdor qështjen Belleri si argument për të kryuar një teter të penges për Tiranën. Referuar medjes greke Kathimerini, Athinas Zyrtare po blokon rrugën e një marveshje të mbrojtjes të siguris mes bashkimit evropian dhe Shqipëris. Unioni është në proces të përshpetimit të procedurave për nëshkrimin e marveshjeve me vendet e treta, që nuk i ambashkuaren dhe bashkimit evropian për të rritur bashpunimin në fushën e mbrojtjes. Pak më parë në Bruxelles u shvillua një takimi nivellit teknik që kishtë e përsynim konkretizimin e njësër marveshjesh të mbrojtjes dhe sikuris me vendet brenda dhe jashtë Evropës, për po kur njësën diskutimet për Shqipëri Greqia ja e kundërshtoj. Si pas a thino zyrtare, Shqipëria duke që një vend që dëshiron të andersohet në bëhe, duhet të jetë në përputhje me akuis evropiana, e cila përfshinë respektimin e shtetit të ligjorë si element bazë. Grekët propozuan Macedonin e Veriut si vendin më të përshtachëm për të lidhur një marveshje të mbrojtjes dhe siguris me bëhen, pasi ajo ka të reguar një performans më të mirë si pas tyre në fushën e sundimit të liqit. Kërkesa e Greqis për Macedonin e Veriut nuk u pranua, por edhe blokim i Shqipëris që ndrojnë në fuqi. Në kratë të tiranës si pas Kathimerinit ishte Italia. Italia konsiderohet aleati mëj madhe Shqipëris që ka ka silë fërkimet të fortam, mes Romës dhe Athinës. Greqia në mënyrë të përsëritur ka insistuar për lirimin dhe betimin e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, madje duke paralajmëruar edhe bllokimin e rrugëtimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Qeveria shqiptare ka thënë se kjo çështje i takon institucionit të drejtësisë.